Fermieret e Nepravishës kanë zgjedhur që të mbjellin varietete të ndryshme të ullirit, kjo për vetë faktin e përshtatjes klimaterike të këtij fidani, pasi është mjaft delikat nga faktorë të ndryshëm si era, lagështia, lloji i tokës e të tjerë. Fermieret thonë se pavarësisht se ky vit ka qenë i mbarë në prodhim, mungon fuqia punëtore dhe kërkojnë më shumë mbështetje. Duhet ndihma e shtetit, duhet të gjitha i bëjmë para ajo punimet, jo me freze me ashtu, se duan punim e këto, se jo e vure sot edhe së merë prodhim. Neve gjenë fillim, kemi vajtu në kras, atje kemi e zanë ato, edhe atje përpunojmë vajnë, sa ka haji me qëmimin fabrikës, atje kemi vajtu në herë. Si ka qënë prodhimit të vitë? Ulliri i mirë ishte deri diku, për varietetet që pranon vëndit tonë, shumë i mirë ishte. Po kërkon shumë punë tani, kërkon spërkatje, kërkon krasitje, kërkon plerimet bazë, kërkohet vajtja e ullirit, derisa deli cilësi së mirë. Fatin më të mirë kemi që kemi dhe fabrikë të afrë, po kërkon punë, kërkohet shumë punë. Ullishti është kthyer në një sektor të rëndësishëm për ekonominë e vendit tonë. Prodhimi i vajit të ullirit ka arritur në shifra të kënaqshme për vitin 2022, por që ky sektor do një mbështetje dhe mirë menaxhim nga instancat përkatëse, si për grumbullimin dhe për tregun e shitjes, shprehen fermerët.